Në doganën e Vlorës nuk kanë hyrë materiale piroteknike. Lajmi i konfirmohet për televizionin 6+1 Vlora nga kreu i këtij institucioni Kosta Viro. Sipas drejtorit të doganës, prej rreth 3 vitesh nuk hyrë më fishek zjarre nga dogana e Vlorës. Kreu i doganës tha për televizionin 6+1 Vlora se janë vetëm disa firma të autorizuara në Tiranë, të cilat tregtojnë mjetet piroteknike brenda ligjeve, por nga Vlora nuk ka hyrë asnjë mjet piroteknik apo materiali till në këto 3 vitet e fundit. Këto zakonisht materialet piroteknike kanë vite që kanë 2-3 vjet që nuk futen më. Edhe në doganë Vlorës nuk ka kaluar, nuk lejohet. Edhe në doganat e tjera nuk ka pasur. Jo, nuk kemi fare, vetëm firmat që ka autorizuar drejtoria bashkë me Ministrinë e Mbrojtjes. Janë disa firma që janë të autorizuara. Janë në Tiranë ato, nuk janë në Vlorë. Jo, nuk ka jo rasin. Po, kemi kontroluar, sepse ne kontroluar. Jo, nuk ka pas tendencë. Dogana e Vlorës ka vëzhguar me seriozitet dhe me një vëmendje të veçantë të gjitha mjetet që kanë hyrë në doganë gjatë këti fund viti. Për të theksuar është fakti se mjetet apo materialet piroteknike në Vlorë nuk hynë prej 3 vitesh, ndërsa edhe në këtë fund vit nuk ka patur asnjë fishek zjarr që të ketë kaluar përmes doganës të Vlorës.